Të dashur mirë që jena këtu me një person i cili do të na rrëfe një pjesë nga jeta e ti. E me mu këtu është një qytetar i Prishtinës, është Muhameti. Përshëndetje, Muhamet. Përshëndetje. Muhamet, kam pa dikun që ke tregu diçka një histori tonë në shumë prekse për familjen tonë. Po, e vërtet. Na tregon për Kosova e më fën. Po. Qështë është jeta jote? Bo, bë nuk e kam. Kuj kipa? Unë ka dik. Po? E ri është vetë. E nana? Nanën e kam gjallë, po ka njerë shka e vizitaja, ma ju ditë për ditë. Po? Se s'ka mundësi, kare e marë kërë, ne e kur t'kam kohët lirë, ne ditë. Ku jetë nana? Nana jetë në Fukusu. Fukusu. Ti është martu nana? E, është e martu në, po. O tjetër kënë? Po. E sof mi ju kalon baba juve? Në kalon tri. Tri fëmijë, po. Dy motra edhe ti vlla, a? Po. A jenë martu motra dhe po? Motra e martu në. Ti tash jetën vi gjvetë? E gjvetë. A mu në pjadel me jetu vi gjvetë? Jo, alla së në pjadel, qëtë të lypë së në pjadel. Ti po lypë? Po ka mas shama hongër me pisë, po ka mas në zemë, as shparet, as sen ishë. E njerëzit po të... po të... në nëshmojnë, po të bulizojnë? Po në gucin, qëtët. E jeta jote? Jeta jam është pak si zarë. Si zarë. Kush ku po me rrushim? Qëtë të dalë me lypër e përnej. Ere baj, ere bli buka. Për qëtë djetë që është të vetë? Vetë i lanë robat, vetë. Ma shumë ka jari qaj të motra. Të motra ka një jari qaj. Milion motra që shtet. E nanës, a i ke thonë nanës, pësës nanës ka nejtë me ty? Po pëse nanë e më mundë tash me nejtë, se tash... Tash martu. U martu. E so vjetë kalon babi ty? 12 vjetë. 12 vjetë i ke pas, tash po, so vjetë i ki? Tash i kam 21. Qëka ju kështë thonë gjithat në njerëzit që në ndjekin Kosova i më fa? Po i kësha pot, i kësha lu se keni mundësi më ndimu për ushqimore me angër me pi. Ju kësha di për fender se keni mundësi më ndimu mirë. Së për qëka ki nevoj ma shumë? Po për i shparat, erë për ushqim. Ku jetë tonë? Në plemetin. Plemetim. Pi plemetini gjdo dit u shfar? Gjdo dit. A mu po mledh pare për, për një dit një dal? Për një dit me 15 euro ma shumë jo. E me ta gjithë dikush një pun, a kështë punu. Unë i di që ke ardhë një herë, më një lokal ku jam konë në të punu, edhe ke kërku punë. Po. Edhe unë nuk e kom dit jetën tane. Edhe më ke prek te për shumë. Te për shumë kërë kam një jetën tane edhe më ke befasu për të thamë shumë seriozisht. Sepse te edhe më ta gjithë dikush një punë ti punan. Me ma gjithë ne punën në përnej. Kenejt edhe shumë ditë pa bukë? Po, ka patër edhe ditë që kom nejtër pa bukë, po ja kom dalë diqish. Ja ke dalë? Po. Po njerëzit që të njofin, njerëzit që e din, njerëzit që më gjohin, që më gjohin, më jepin ka njerë, po si familje ma gjef mund s'munët me të lanë kërkush, ditë për ditë mi shku i bo është edhe sëm. E vërtet është. Se rë familje që ki nuk mund është mi shku ditë për ditë, se fojnë që po vjen ditë për ditë e është me hongra, dhe në kështët, po ditë me e dalë që kështët. Ti je musliman, shkon edhe në xhami, edhe falësh, edhe lutësh, edhe je besimtar, edhe je njeri më i mrekullueshëm që sa e kom parë. Seriozisht po ta them. Unë e lut Zotin që të shoh dikush edhe të ndihmon se vërtet ki nevojë. Kam nevojë, Allah. Si çdo të dalë me lypsën pja dalë, e rëftatësh. E raportet me nanën qysh janë? Me nanën mirë. Mirë janë. Babi, ka ko një smut? Babi, ka në pak smut ke me hecë, s'kesh takat për me ja dalë. Me dalë me përnu se o plak të një mos smunët.
Na ka këshyr e raj e bal, e baba e mërë e motrën tem, na ka këshyr bal. Po s'o ka pot mundësime, po nuk ka ponu, se s'ka pot, s'ka pot. E vërtet është. Ishala zëmër të shedikush edhe vjen të një man e të njëdorën, s'po ku edhe një pun të mirë më të gjithë. Ishala. Se je njëri shumë fenomenal. E ju të dashur miq, mos e ndroni kanalin asesi, sepse me gjana të mira, me gjana interesante vina drejt shtëpive të juve dhe bëhemi miq të përjetshëm deri personin tjetër. Mos e ndroni kanalin asesi, sepse Kosova Info ju informon për çdo gjë.